Pas dy javësh pushim për shkak të festave të fundvitit, nxënësit e shkollave në të gjithë vendin do rikthehen në klasa të njëjtë në datë 5 janar. Përveç shkollave, edhe kopshtet e qerë do të presin fëmijët në ambientet e tyre pas 13 ditësh pushime. Data e nisjes së procesit mësimor u bë fillimisht publik nga Ministria e Arsimit më datë 27 dhjetor. Ishte ministra e Viskush ajo e cila pasi takimi me drejtues të zyrave arsimore në mbylljen e vitit 2022 lajmëroi rinisjen e mësimit më datë 5 janar. Sa i përket universiteteve, procesi mësimor është njoftuar se nisë të hënën më datë 9. Viti kaluar u mbyllën një takim me drejtues të gjitha zyrave arsimore, ku analizua puna e bërë gjatë vitit 2022, u diskutua dhe u adresuan problematikat përkatëse sa i përket arsimit parauniversitar. Ministria e Arsimit në kuadër të rinisjes së procesit mësimor të intern ka kërkuar të merrë një sërmasësh paraprake me qëllim nisjen e një procesi mësimor të mbarë për vitin 2023. Nga ana tjetër, Ministria e Arsimit po ndjek me vëmendje punimet në shkollën nënvjeçare Peshkurti në Mallakastër, ku si pasojë rënjes një zjarri të martë, njëra prej klasave pësoi dëme materiale.